O, zonjusha të ndëruara, unë sa po bëhesha gati, merr vesh. Zotin nën prefekt, ne kemi ardhur për ta shitur këtu në qytetin tuaj muzikën e Top Albani Radios. Provincë, zonjush, provincë, këtu njerëzit nuk kanë aq kulturë. Zotin nën prefekt e kanë ngritur. Çfarë është ngritur, more shazo, se nuk jam as vetëm, merr vesh. Populli e kanë ngritur zonin dhe po këndon këngët e Top Albania. Alo, alo, zoti Zjevo jam, i dërgoj më të qingjet të gjithë biu sënde. He, shuabine, dhe gjoni dhe manime, emosoni pasaj që ju... Aman, e aman, do të këndoni me të vërtet më se i të biu sëtë ndarë këtë ju? Ne nuk jemi nga ato, Gjagja, ne mendojmë për fukaralakum. Ja, shikojene.